Oi, Imi. Attivista, se sei attivista. A bërni një qënë të jam, a bërni? Ashtë për këtë vajzën që... Në firmat për drejtësi për Jonaden, janë zhvilluar dy protesta në Tiran, dhe aty u morë vendimi që të firmosnim në peticion. Firmosja do të zhvillohet, e këti peticioni do zhvillohet në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Sot ka filluar në Shkoder, ka filluar në Tiran, ka filluar në Durrës, nga nesër do të shpërndat edhe në qytete, në bashkitë tjera të vëndit. Përmes këti peticioni, do toja që është një organizim, le të themi, i shoqërisë civile, dhe që prej ditës së parë të protestës është kërkuar që përderisa shteti nuk ka vënë drejtësi për Jonadën, nuk ka ndëshkuar përgjegjësit kryesor, kemi menduar si shoqëri civile të japim kontributin tonë ose të ndërmarrim këtë nismë. Kërkohet shkarkimi i dy ministrave kryesor, ministrit Quçi dhe ministres Kumbaru, dhe shkarkimi i drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, zotit Nano. Ne në Shkoder do të jemi të vendosur për disa ditë në pikat të ndryshme të qytetit. Kemi menduar që t'i japim mundësi edhe të gjithë qytetarve që ndole në plazhin e Velipojës për të kaluar pushimet, ne do t'jemi edhe atje në mënyrë që t'i japim mundësi çdo qytetari që të vendos firmën dhe të kontribuoj në drejtësinë për Jonadën. S'ka fillu alo se e gjiroja malle, thëmë. A jemi e? A jemi e pas të kemë asë?